nuk duhet këtë rikthim në Partinë Demokratike, në kuptimin në drejtimin e Partisë Demokratike, por shumë mirëpritur pa diskutim për çdo kontributin e tij, sepse në fund fundit është deputeti i Partisë Demokratike, ka një të shkuar si ish-kryetari i Partisë Demokratike, por nëse ne duam që ta lëm konfliktin e hapur, sigurisht kjo do ishte një zgjedhje gabime dhe kjo për gjatë 2 viteve u demonstrua që sherrri i nisur nga 9 shtatori deri më sot, solli të pasojë katastrofike për zgjedhjet e 14 majit. Kjo mbledhje po merrni pjesë në këtë mbledhje, ndërkohë që në zgjedhjet e 14 majit keni punuar për kandidatin të dalë nga primaret e 4 ditorit. Jam krenar që kam marrë pjesë në zgjedhjet e 14 majit dhe që kam mbështetur kandidatin e primarëve, qoftë në Peqin zotin Mustafa Pasha, qoftë në Beles zotin Bedri Qypi, qoftë zotin Luciano Boçi apo Shkëtim Hoxhën në Rrogozhin. Dhe unë kam thënë gjithmonë dhe jo sot, edhe deklaratat e mia i keni në mediat e tuaja që do të mbështes çdo kandidat të opozitës, kushdo qoftë. Dhe fakti që kandidatët e 14 majit ishin kandidatët të opozitës nuk ka rëndësi nga erdhën nga primarët apo nga një proces tjetër, duhet i mbështetim. Dhe unë nuk kam asgjë, edhe nuk duhet të atakoj emra konkret, por e kam thënë edhe publikisht që ishte e pafalshme për deputet apo figura të tjera të Partisë Demokratike, të cilët nuk u bën bashkë gjithë me 14 maj për të mbështetur të gjithë kandidatët e opozitës. Megjithatë, të gjithë argumentet apo shkaqet e humbjes janë më të gjëra dhe pa diskutim, por kryesoria është që nuk u krijua frym, nuk u krijua frym bashkëpunimi, bashkimi, çka rezultoi dhe fatale për zgjedhjet e 14 majit. Dhe pjesëmarrja ime në vazhdim të pyetjes në grup parlamentar, unë jam deputet i grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe të gjithë grupi parlamentar është një dhe unik i Partisë Demokratike, pavarësisht problemeve dhe divergjencave të cilat ka. Zoti Sula Gregoreshi deklaroi se do të kërkojë zonën Barri që bëjnë takim me zotin Berisha për edhe për bashkimin e PD-s, edhe për mbledhjet për bashkëta. Ju jeni me këtë ide? Unë jam me idenë që do të kemi një parasysh që do të kemi një përgjegjësi nga i pari deri tek i fundit, kush më shumë, kush më pak që ka përgjegjësi për humbjen e 14 majit dhe do të bëj një analizë. Dhe unë qysh kryt herës, asnjëherë nuk e kam fryer frymën së përçarjes, kam thënë gjithmonë bashkëpunim, bashkëpunim, bashkëpunim. Edhe përpara 14 majit kam kërkuar të kemi një armpushim dhe një bashkëpunim deri me 14 maj, edhe në sajt rezultat 14 majit, pastaj të bëhet dhe analiza. Megjithatë, kjo nuk ka ndodhur dhe mendoj dhe gjykoj që përsëri është momenti që duhet të gjithë palët të reflektojnë nga i pari deri tek i fundit. Tregoj që përçarja është fatale për opozitën, përçarja është diçka që edhe e paralajmëruar edhe për 2025-ën, nëse nga i pari deri tek i fundit nuk i stresim mendjes dhe të vazhdojnë vetëm me emocione dhe me mendjen e nxehtë, kjo do ishte fatale për gjithë demokratët. Zoti Sula, ka disa deputetë të Partisë Demokratike të cilët nuk mendojnë se zoti Berisha mund ta çojë PD-n fitore, sikundër ka deputetë Partisë Demokratike, pra grupi parlamentar që mendojnë se Lulzim Basha nuk e çon PD-n fitore. Pra ky grup deputetësh në momentin që Sali Berisha është në njërin krah dhe Lulzim Basha është në krahun tjetër, çfarë do bëjnë? Pra do të i bashkohen njërit nga grupeve apo do të krijojnë një pol të tretë? Unë mendoj dhe gjykoj edhe jam shumë i ftohtë dhe nuk gjykoj me emocion, por gjykoj me mendje të kthjellët dhe po ju them që gjithë secili nga zoti Berisha, nga zoti Basha dhe kushdo kanë kontributet e tyre në Partinë Demokratike. Tani është momenti i heshtjes, në kuptimin momenti që mos kemi emocione, momenti i bërës në analizave dhe gjithë secili du të kuptoj që pa bashkuar ne jemi të mbaruar. Faleminderit.